Si duke të duket kërë mura, rast? Rast i djanës që hapja e kutisë pandorës të gjithë problemeve në Shqipëri. Po, e cila ka tre kakje. Rapshin social, rapshin emocional, rapshin ligjor dhe impaktin që në shohim. Djanë e dashur, të uroj që ti eshtë sa më mirë dhe ndjesë që po të marim ty sot e po të diskutojmë pa fund, po duke që nëse ishte media ajo që nga smoj fort, mm -hmm. se nëse sdo ishte media, historia i Dianës nuk do diskutohej, dhe Diana do vazhdojnë të kalvarin e gjatë të mundimeve, si që ka kaluar shumë gra mm -hmm. që nuk flasin do të, për herë të parë, neve po bëjmë një gjë në mënyrë në unison, po thyëm spiralin e heshtjes për të kuptuar se ku jemi për balë me shoqerinë. Marim Dianën, se Dianën kemi që pojtë diskutojnë. Po, sigurisht, Diana... Në gjash vitet e Dianës... doja mos të kishte, po mund të këtë dhe rastet të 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 rastet di raportin se si vazhdojnë gjarja dhe pa pritur ndjajna vendos të marrë jetën e saj në dorë dhe të vazhdoj ciklin tjetër të jetës, derisa sa vendos dhe të ndërtoj një, një raport tjetër familjare. Në gjithë të histori shpajtjet që Diana ka qënë ka kaluar një kalvar mundimesh dhe në kalvarin e mundimesh janë shumë aktor që ndikojnë. Janë aktorët ekonomik, janë aktorët e formimit arsimor, sepse kemi të bëjmë me familje që në nivelin arsimore kanë shumë të vështirë të marin shërbimet të dedikuara, janë aktorët që ndikojnë në komunitet që ndonë se njojnë njëri tjetër nuk duan të ndërhyrë në qështjet familjare, dhe shofim rolet e ndarjes në familje, ku prinderit janë ata që diktojnë, apo janë ata që ndimojnë se që është rasti i vjerës aktuale, e cila derisa të vinte diana në shtëpi, ndimon të fëmijën e saj për të rritur nipin dhe i bëri apel gjithë, Gjithë dy një asë duke thënë që masilë një nusën se nuk mund të bëj do të në në këtë gjë me gjithë që ka dëshirë të, të bëj. është shumë e vështirë të bëjmë analizën se kush e ka fajnë dhe si e ka fajnë, por ne kemi dalë ke, ke rezultate. Rezultate është kapja penge jetës e njerëzve dhe kapja e jetës e njerëzbe dhe këtu kemi të bëjmë me pasojen që shumë e fort ke dy foshnja. Ke vajza e parë dhe ke djali dytë. Në, në fund të ditës, në fund të ditës, në fund të ditës, më vunerabër, kështë djana apo në natë, janë jan fëmijët. Janë fëmijët dhe pse janë fëmijët? Ne të shkencave sociale, dhe kur unë i zhvilloj dhe trajtojmë me studetën psikologjin e zhvillimit, dhe dy janë fazat më të rëndësishme në jetë faza nga 0 dhe në 3 vjeqë dhe nga 3 dhe në 6 vjeqë. Të dy fëmite djanës, edhe djali, edhe vajza, janë këtë edhe në këtë fazë. Dhe në mënyrë me imponim apo pa imponim, gjithë emocionet që ti ke, gjithë shka që ti ke ngarkuar, energjin që ti trasmeton ke bebja, në përmjet qumshit, edhe kur ti kënë qumshit, edhe kur e mbanë pranë, i kryonat ti në mënyrë jo, jo të, të, të vedishme, të pa vedishme, pa siguri. Pa që nesër, kur themi shpesh herë, për rastin që kishën para dy avësht, të situatës së njarjes prap të të mërshme. Si, do me thënë, brënda një, e kemi filluar marsin dhe po e mbyllin marsin me dy... Ese ekstremi kajore, me ekstremi skajore të vrasjes e grave dhe me ekstremi skajore të, të dënimi të nënës po, me bebe në... Që duke si të shkëputura nga njëra tjera, po kam të katalit se mënyrë si vendos, drejtia, më një, më si vendos këpra, drejtia, dhe cira, se si trajtohet individi dhe mënyrë se si edukojt individi që kur është bebe, deri sa rritet dhe burërohet dhe mënyra e qasjes se si shoqëria jonë ka rritur të jetë ka që agresive për dhe indiferente.